përshëndet i urojtojini mirë, unë jam Adisa nga Adisa's Kitchen dhe sot do të gatuajmë së bashku një lakror të shpejt me mjell misri dhe spinaq. Është një recetë tradicionale që gatuhet te për letë. Në fillim do të përgatisim shpejt e shpejt brumin, është mirë nëse brumi pushon një 10 minuta ndërkohë që përgatisim mbushjen, por para se të fillojmë nga puna, nëse jeni të rinë në kanalin tim, mos harroni të bëni subscribe dhe të shtypni butonin e ziles, kështu njoftoni për çdo recetë të re. Po, sot për të gatuar do na ndihmoj Asja. Si fillim në tas do të shtojmë një gotë me ujë. Tani do të shtojmë gjysmë gotë me vaj ulliri. Shtojmë një gotë me kos. Me lug. Po, tani do të shtojmë 3 lug gjethe me gjalp. Gjithmonë gjalpi duhet në temperaturë ambiente. Dovi. Tani do të shtojmë një lug çaj me sod. Shtojmë mëmë. Gjithëm për i herë. Po, sot buke. Një luk qaj me kryp. Një luk qaj me fryrës keku. Tani fillojmë i të razëm të gjithë bukurësit. Sa bëhet një masë homogene. Unë do të i të razëmë. Aqja, po aqja. Po unë leo mami. Ja se do të i mami. Kështë dora e tlatit ti në kjevë është tlatë. Ta së kojnë dorë me tlatit. Tlatë dhe e dorën këtu? Kjo është një dorë e barë dhe tlatit. Kjo e zezë është e inja. Koj që po përgatisim brumin, vendosim në furë në 250 gradë Celsius, në një tepsi që të ngrohet mirë, kështu krijohet poshtë ajo korja krokante lakrorit. Tani do vazhdojmë të shtojmë me gota mjellin e misrit deri sa formohet një brum i hollë. Dy gota e gjysëm me mjell misri janë mjaftueshëm për këtë masë sepse duhet të bëhet një brum i hollë. Brumin e kemi gati, duhet një brum kështu i hollë. Tani përgatisim shpejt e shpejt mbushjen. Mbushjen tu kam rreth 300 gram spinaq. Do të shtojmë një lugë çaj kryp. Kam gjithashtu 3 shep të njomë të mëdha, të cilat i kam grirë imët. I shtypim mirë me duar derisa zbuten. Mbushja do të shtojmë gjithashtu edhe një lugë gjethe gjalp. Do të shtojmë afërsisht 100 gram djath të bardh, të cilin do e thërmojmë. Shtojmë afërsisht një filxhan kafe vaj ulliri. I përzim mirë dhe gjalpin që të shpërhapet kudo njësoj, mund të përzieni edhe me duar. Në tepsin e nxehtë do të shtojmë gjysmën e brumit. Tani do të shtojmë në mes mbushjen që kemi përgatitur. Tek brumi kam shtuar më pak se një filxhan kafe me ujë për të avulluar pak më shumë, kështu shpërhapet më lehtë. E shpërhapim kudo njësoj.
Tani do e kalojmë dhe do e pjekim në furrën e ngrohur më parë në 220 gradë Celsius sa merë ngjyrë të artë në sipërfaqe. Lakrori sa po ka dal nga furra është bërë krokant në sipërfaqe dhe po. Tani do e lëmë të ftohet para se ta presim dhe pastaj jemi gati për ta konsumuar.